më poshtë ose shumë më poshtë se s'ka qenë më herët në marrëdhënie ndërkombëtare. Nuk, jo, nuk krahasohet. Nuk mund të as të bëhet paralele. Pse? Sepse në atë kohë Kosova është shiku me një lloj nënçmimi, për shkak të udhëhecisë që ne ka pas, ndërsa sot është për shkak të kontekstit luftës në Ukrainë, ku kërkohet që Kosova të jetë plotësisht bashkëpunuese me Perëndimin dhe jo rezistuese. Tash unë nuk i di detajet pse ka rezistencë, po në fund edhe pse ka shumë dramë publike. Nuk ka nevoj për dramë publike. Çka të duhet bëndë? Pra, thash, i keni themeluar dy parti politike që i bie, keni shkruar programe politike, keni vizion politike, keni qenë deputet, keni këshilluar kryeministra dhe president, ishit në RCC këto vitet e fundit. Çka duhet bëj Kosova, çka duhet bëj kjo qeveri për të përmirësuar marrëdhëniet me Perëndimin, pra për të mos qenë në sanksione ose për të shmangur që të ardhmen të jenë në sanksione, mos të parë, si që poshijet nga njerë si problematikja, se nga njerë kriot për shtypja si kur po përgdhelet Serbia, po harron krimet e Serbis, që është edhimshme. Jo, narrativa jon është ajo, kush nuk i harron krimet, po është narrative cilja është zhvillu në Kosovë. Edhe është e pabesushme që 24 vjetë mas luftës në Kosovë, në shtetin e panvarën të Kosovës, cilin e kam bo Perëndimi, na ndihëm i humbës. Qysh është, unë e këto nuk muj me esprigu. Nuk ka qenë kështu para 4 vjetëve, kur kom dalë unë pri politikës. Tash është ashtu. Njështë e një vetën humbës në vendin e vetë. Menojnë që Serbia ka fitu. Si është e pabesushme. Si erdhëm këtu. So, pjeshtë edhe një loj narrative të brendshme një propagande politike, ku një, jo, nuk është propaganda e tiju. Kush po e bën propagandën? Partit. Nuk mund është i gjatë gjithë kohës. Jeri duke përgjësua shumë, po duha përgjësia me konkrete. Po nuk mund me thore ma konkrete, sepse në nuk po shopri zëra politik nuk kom pa cilë t'janë që kunder shovenizmit në Kosovë. Ne e patëm një valjë që mu, sa arqivisham, ka pengu jashtëzakonisht shumë një shovenizmit pa parë në Kosovë, se ka shku policia në veri, shovenizm, urejtje, distancë, nuk na përket me qenë neve shovenist. Shovenist ndaj sërve. Po. Ne jemi të rëguar shovenist ndaj sërve në Kosovë. Si, po thomë, si frym shoqërore. Po. Vitet e fundit? Po. Si veç i për që njerë qysh po presin me shku policia në veri. Edhe qka, kur të kthejet policia për veriu, a pet në altë kar me qenë policë sërbë. Kështu që nuk mundet me frym t'il e cila është e damshme, sepse ajo nuk është patriotizm, me uhecë për para, edhe nuk kom pa që ato po thonë partit politike, partit e kam po atë, sepse nuk kanë vinë darse, që diçka është e papranueshme për këtë shoqëri. Edhe pse ka pasur shumë raste kur opozita ka thënë se po bën spektakle me policinë veri, se kjo nuk do të sjellë asgjë, është kritikuar.